Edhe papritur, e gjej vetëm përballë një pasqyre. Kërkoj vajzën që isha dikur. Aty, diku mes rreve, me xhepat plot ëndra, ajo më shikonte që është lehtë, ashtu sikur bënte dikur. E përshkoj me butësi. Dhe në heshtje, kujtoj të gjitha ato herët që nuk e dash vetes falje. Ato herë kur nuk e desha veten mjaftueshëm. Kujtoj ato ditë kur u rrëzova dhe mendova se gjurin e gërvishtur nuk do të shërohen kurrë. Edhe pa pritmas, më lind dëshira ta përqafoj fort atë vajzë. Ta mbështjell me një batanie të ngrohtë t'i them, do të jesh mirë. Do ta gjesh rrugën tënde. Do të bihesh, por do të ngrihesh përsëri. Disa plagë do të zhduken me kohën. Por të tjera do të mbeten. Do të mbeten si shenja të shenjta. Shenja që nuk janë dobësi, përkundrazi, do të bëjnë më të fortë. Ato shenja janë dritë e brëndshme, dritë e kalitur në sfidë, dritë që të rrit, të mbron, të forcon, të udhëheq dhe të bën të palëkundur përballë çdo errësire. Pastaj e shoh veten time sot. Edhe kuptoj sa shumë histori kam shkruar, sa faqe kam jetuar, sa hapa kam hedhur, duke më çuar gjithnjë dhe më larg asaj vajze të vogël që isha dikur, asaj që mbante plot të ëndra në xhepin e saj. Për një çast tundem. Pyes veten. Ku ka përfunduar ajo vajzë? Ku shkoi? Si u humb? Më merr malli për të. Për atë versionin tim të vogël që mezi priste të rritej. E ndërsa pyes, dëgjoj një zë të vogël brenda meje. Nuk kam ikur. Nuk jam zhdukur. Jam këtu, po të prisja. Mos u ngut, çdo gjë do të vijë në kohën e vet. Pa pritmas, e shoh përballë vetes. Vogëlushja e vogël, buzëqesh dhe më shtrëngon dorën. Sytë e saj janë të mbushur me emocione. Mendoja se më kisha harruar. Sa shumë të kam pritur. Kisha frikë, ndihesha e vetme, e braktisur, dhe sa shumë doja që ti të ktheheshe tek unë. Të ktheheshe më shpesh, të flisje me mua, të më dëgjoje. Vërtet, sa kam vuajtur duke të pritur. Marr frym thellë dhe i përgjigjem. I shtrëngoj dorën e vogël, e përqafoj dhe i them. Tani jam këtu. Tani nuk do të lë më vetëm. Tani do të dëgjoj dhe do të jem me ty gjithmonë. Vogëlusha buzëqesh, edhe me një qetësi të madhe e mbush dhomën e zemrës sime. Nuk kam më frikë, sepse e di se ti tani je këtu dhe gjithçka është e sigurt. Pa pritmas më shtrëngon dorën dhe një erë e lehtë duket sikur na ngrit në fliturim mbi kujtimet e vjetra. Fluturojmë mbi fushat e ëndrave të harruara. Kapim dritat e diellit. Ndjejmë ngjyrat e qiellit dhe qeshim me erën që na lëkund flokët. Ajo është e gjallë, e guximshme dhe e lumtur. Dhe unë kuptoj më qartë se kurrë më parë. Ajo nuk ka ikur askund. Nuk është shtukur. Ajo është ende aty, brenda meje. Duke më kujtuar të jem e guximshme, ëndrimtare dhe e plotë. Ndjej ngjyrat e kujtimeve që fillojnë të lulësojnë brenda shpirtit tim. Nuancat të çiltër të fëmijërisë. Drita të ëndrave që kurrë nuk u harruan. Hijet të frikrave që tani janë të qeta.
nuk jam vetëm gruaja që u rrit. Jam gjithashtu edhe fëmia që kam qenë. Guximtare, ëndrrimtare dhe e brisht. Teksa e përqafoj për ta përshëndetur, ndjej një dritë të butë që më mbur zemrën. Një ndjesi e çuditshme e përzir me keqardhje dhe lehtësim. Keqardhje që nuk e kam takuar më herët, që nuk e kam dëgjuar siç duhej, që nuk e kam pyetur fëmijën tim të vogël për ëndrat dhe për frikrat e tij. Por njëkohësisht ndjej dhe lehtësim të madh, sepse ajo është këtu. Është e gjallë dhe e qetë brenda meje. Është duke më mbajtur dorën dhe duke më udhëhequr me butësi. Një fluturim i brendshëm, ku çdo frymëmarrje është një përqafim, çdo kujtim është një dritë që më ndriçon rrugën, më përshkron trupin. Ky takim me fëmijën tim të brendshëm është dhuratë. Është rikthim i ëndrave të harruara. Kujtesë e pafajësisë dhe bukurisë që gjithmonë jeton brenda meje. Është një pjesë e vogël, por e përjetshme. Është një pjesë që më ndjek dhe më mbështet në çdo hap të jetës. Edhe teksa ecë përpara përgjatë vijës së kohës, kuptoj se ajo pjesë e çiltër, e brisht, e guximshme dhe ëndrrimtare ende jeton brenda meje. Sepse asnjë pikturë nuk linde plot. Asnjë libër nuk nisi shkruar. Gjithçka fillon me një vit të parë, me një fjalë të parë. Dhe ajo vijë e parë nuk harrohet, nuk fshihet. Ajo mbetet gjithmonë pjesë e jetës time, duke më kujtuar se ekziston gjithmonë një pjesë e pafajshme dhe e bukur brenda meje. Dhe vetëm atëherë kuptoj se brenda meje jetojnë të gjitha pjesët e mia. Jeton fëmia që fluturon me ëndrat e tij. Jeton njeriu i rritur që ka mbledhur ditë të forta, që ka mbledhur çdo kujtim dhe çdo ndjesi të harruar. Çdo plagë është një shkëlqim. Çdo kujtim është një dritë që ndriçon rrugën time si një yll i brendshëm. Unë jam streh për vetveten. Një kështjellë ngrohtë ku guximi dhe pafajësia bashkohen, ku çdo ëndër mund të kthehet në fluturim. Edhe teksa eci përpara, ndjej se të gjitha pjesët e mia më mbajnë dorën, më përqafojnë dhe më udhëheqin duke më bërë të ndjej plotësinë e shpirtit tim. Të lirë, të guximshëm dhe të magjishëm.